Për e ershëm? Po. Të kujtohet Bruno? Po. Së të kujtohet Bruno? Ka qenë Fredi, po përshëndet. E mbarë më një, po përshëndet. Mund të përshëndet se ke shumë afër. Ua! Mi do ta vazhdoj një historinë, se historia është shumë e bukur, dhe nuk duaj që ta humbasim vëmendje. Po. Bruno Qerimaj, nga familja e mirënjohur Qerimaj. Faleminderit shumë Bruno. Faleminderit shumë, mund ta vazhdoni muzikën tuaj. Mirë, vazhdoni vazhdim dhe na tregoni më pas. Nuk duron gaz, do të kërcej tani. Bruno ishte që s'na lënë muzikën kur. Shijoje valsin, e tregojmë pastaj historinë. Shijoheni bashkë, si bashkë. I kiss you, fascination too low. Your hand, and next moment I kiss you. Fascination too long. Bukur, bukur. Bravo. Do jetë një kujtim shumë i bukur. Si 30 vjetë më përpara. Exact. Si 30 vjetë më përpara. Si 30 vjetë më përpara. Qëfar të thosht e gazi kur kërcente me Suelen? Ma trego, a e vazhdove ti do të muzikën? Po ka qenë fantastike, sepse zakonisht muzikantët, kur kishin, e ndanin mëndin për diçka të realizonin, ishim vitet që ne ishim fëmi, të rinjë ishim, edhe kishim një notë aventure brënda. Po, pa tjede. Po, aventurat nuk mund të bërnin me një familje. Ne shkum një familje për dasën. Bravo. Dhe filloj orkestra, shokët ton kishim, ishin dy gitarë. Fredi. Dhe, po, Fredi, shokë jonë. Dhe baterisi dhe unë me tastier. Dhe shofim që na mungon gazi. Gazi ku është? Se gazi bitë e si se ishte qiki gjatë, i fuqishën ato fjok të gjatë. Ne fjok të gjatë. Kuna i ku kemë është api në i problem, se jemi familje, nuk jemi të brëbje. Se brëbje u bërë shumë beshë. Edhe kërë shofim në gazin, gazi ishte shkëputur, kështë zjedhur princeshën e vetë, kështë ardhur e gjëmi që do të shkëpurse. Edhe në fakt që shateri u shkëput, shumë nga muzike dhe more një drejtim tjetër të suksesshëm. Edhe kjo nuk ishte në fakt aventurë, dhe kjo vazhdojnë të kërcente dhe thoshte quna jepini mos në ndalonit ashtë i muzikën. Zgjateni, zgjateni, që të kërcej të qëndrojë e mërë shumë me Suelen. Dhe ndërkohë bëja test për Suelen. Edhe, i thëshim dhe, mos në hapi në i problem, se familje aty nuk ishte thjeshtu. Me gjitha të kjo ishte sukseshme, se edhe ju keni tani gjithë mitë mrekullurë. Shumë e bukur, me zgjithë, mund të ullin të dy dhe dërko, Bruno, nëse ju keni kodhe dëshirë, mund të shoqëroni me pianon. Ta kam bërë që. Mund të shoqëroni gjatë kohës që bisedon dhe të falenderoj shumë për këtë surprizë që udhurove miqve të tu, sepse, a i do të ishte pastaj momenti që do të vendoste, apo jo, Suela, apo thjesht ka qënë kontakti i parë me Suelen? Pra, para këti valzimi, ka qënë një njohje para prake, apo? Jo, shiko. Përveç që mua më flisin për Suelen, dhe unë nuk e dje që ishte Suela, nuk ishte fare, do më thënë, Suela si ishte në djenit asgjëje. Për Suelen, njofja është kjo. Do më thënë, unë isha duke kërcy me nusën. Sa jo ishte mi kesha ime e shkollës. Që i kam qënë shumë, me atë kërcejë gjithmonë në përmbrëmje, i bia kitarës e këto, dhe ajo e donëte që unë t'isha në dasmën e vetë. Rozi, e përshëndesim, se mund në shofi. Përse mund të këtë qënë Rozi, mund të quetë Rozi, si të thuash... Rozi, një ditë para më thonë... Oguri mirë për ju. Një ditë para më...